Stina e pranverës sill më afër se kur nostalgjikët, personat e dashuruar me bregdetin, për ta vizituar për disa momente qetësie, larg zhurmave dhe kaosit të përditshëm, në një përpjekje të përbashkët për të përmirësuar gjendjen e bregdetit Kavajës. Bashkia Kavajë dhe Prefektura e Qarkut Tiranë kanë nisur një iniciativë për pastrimin e zonës së Golemit dhe Malit të Robit, ndërsa zoti Afrim Qendro, Prefekti i Qarkut dhe zoti Fisnik Qosja, kryetari i Bashkisë së Kavajës dhe përfaqësues të AKU-s, ishin të pranishëm në këtë ngjarje. Punonjësit e bashkisë dhe nxënësit e shkollave të qytetit, të cilët morën pjesë në pastrimin e rërës së bregdetit. Qëllimi kryesor i kësaj nisme është të sensibilizojmë qytetarët për rëndësinë e mbajtjes së pastër të ambientit bregdetar. Kavaja, një destinacion i bukur turistik bregdetar, kontribon ndjeshëm në të ardhurat e qytetit dhe qëllimi është që ajo të konkurrojë bindshëm me qytetet e tjera në këtë aspekt. Zoti Qendro inkurajoi për ndërgjegjësimin e bizneseve dhe qytetarëve për ruajtjen e pastër të bregdetit të tyre, ndërsa kryetari Fisnik Qosja premtoi angazhimin maksimal të strukturave të bashkisë për këtë qëllim. Të dy palët shprehën interes për bashkëpunimin dhe zhvillimin turistik të qytetit Kavajës. Kjo iniciativë shënohet nga motoja Ejani në Kavajë, që fton turistë vendas dhe të huaj të shijojnë bregdetin e këtij qyteti. Jemi sot në plazhin e Golemit, sot dita parë që kemi filluar aksionin për pastrimin. Falenderoj shumë prefektin e qytetit të Tiranës. Falenderoj shumë drejtorin e AKU-s që në prezencën e tyre dhe me stafin e tyre u bën të mundur një pjesë të pastrimit të plazhit Golemit. Dita e parë është vetëm fillimi. Deri në hapjen e sezonit turistik që do të tek fillimi i majit, ne do të vazhdojmë çdo ditë, çdo sekondë në shërbim të turizmit, shërbim të plazheve dhe të pastrimit. Theksi është turizmi, ka turizmi, më tepër Kavaja është zemra e turizmit. Kështu që ne sapo kemi filluar punën dhe bashkë me gjithë institucionet e qeverisë qendrore dhe pushtetet lokale që ne kemi, do të angazhohemi 100% për të ardhur shërbim turizmit, pastrimit dhe qytetarëve të cilët do të pushojnë në bregdetin e Kavajës, Ejani në Kavajë. Do ta falenderoj kryetarin e bashkisë Kavajës dhe gjithë institucionet dhe drejtorin e AKU-s për pjesëmarrjen. Do ta falenderoj gjithashtu edhe nxënësit e shkollave që pasi mbaruan mësimin në bashkë gjithë në këtë pastrim për të pasur plazhin të pastër. Dhe me këtë që bëjmë sot, thjesht për të dhënë edhe një shembull që bizneset private që operojnë në bregdet duhet të bashkëngjiten dhe të tregojnë kujdes më të shtuar edhe për pastrimin, edhe për çdo gjë tjetër që ka të bëjë me mbrojtjen e turizmit. Jo të gjitha gjërat mund të bëhen me fuqinë e shtetit, nëse ne nuk bashkohemi gjithë ata, ose bashkë.